në shënimin e 33 vjetorit të themelimit të lidhjes demokratike të Kosovës, kryetari i kësaj partie, Lumir Abdigjiku, me bashkëpunëtor bën homazhe në Velani te varri i presidentit Ibrahim Rugova. Rruga e presidentit Rugova e lidhjes demokratike të Kosovës vazhdon të mbetet e njëjtë. Ky projekt i nisur 33 vite më parë ende nuk është i përfunduar, meqense Kosova duhet bëhet shtet anëtar i NATO-s dhe PE-s, edhe kështu t'i japim përfundim një ëndrrë të nisur 33 vite më parë. Aktivitet patën edhe të rinjt e LDK-s. Është ekspozita që quhet 33 vite LDK, ku trit edhe trejat e LDK-s prej krejt Kosovës, ku shko talent në pikturë, kanë pikturuar dhe kanë pru punimet e tyre me motive të themelimit të LDK-s. Në kuadër të kësaj, Forumi i Gruas së Lidhjes Demokratike të Kosovës organizoi tryezën e diskutimit roli i gruas në LDK ndër vite. Një datë e shënuar për gratë e LDK-s. Të gjitha ato gratë që kanë vendosur 33 vjet më parë të bashkohen lëvizjes së asaj kohe për vizionin që ka prezantuar dr. Ibrahim Rugova. Lidhja Demokratike e Kosovës, por edhe gjitha parti tjera, janë në dieni për rëndësinë që ka gruaja, jo vetëm në zhvillimin partijak, por gjithashtu edhe në zhvillimin e shtetit tonë. Në shënim të 33 vjetorit të themelimit, kjo parti në mbrëmje pati një organizim solemn.